أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Me të vërtet falenderimi i takon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala ka udhëzuar, nuk ka se kush ta humbë. E atë që Allahu ka humbur, nuk ka se kush ta udhëzojë. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu, i vetmi dhe pashok, është ai që e meriton adhurimin. Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut azza wa jalla. Vazhdojmë të jemi në leximin e librit Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad. Udhëzimi në besimin e saktë, Sheikh Fawzani hafidhahullah. Tema për sot është umurun yef'aluha ba'dhu an-nasi wa hiya min ash-shirki aw min wasa'ilihi. Disa gjëra që njerëzit i bëjnë, e ato janë nga shirku ose nga rrugët e cilat të cilat të çojnë në shirk, nga shkaqet e tij. Pra, kujton shehu në të temë disa vepra të cilat janë prej shirkut ose janë nga shkaqet të cilat të çojnë në shirk. هناك أشياء مترددة بين الشرك الأكبر والشرك الأصغر. كاتب سجيرة تسلت منتين شرك ما ومنتين شرك فوقل بحسب ما يقوم بقلب فاعلها وما يصدر عنه من الأفعال والأقوال. لكيوش نبارسي تجندس زمر سنيريور را të ati që e vëpron të vepra, nga fjallët që fjetë dhe veprat që vëpron, dhe si ka lidhur zemën a i me to. Po e ka u fiha ba'dhu an-nasi, në to vepra të cilat do t'i kujtoj shejhu hafidhahullah, i vëprojnë këto disa njerëz. Qad të tanafa ma'al aqidati, mundet pra të vinë në kundërshtim krejtësisht me aqidën. Au të akkiru safuaha, ose e të bulon pas të ti në saj. Wa hia të marasu ala lë mustëvë lë amë. Të vebra vebrohan në masë. Wa e ka u fiha ba'du lë awami, i vebrojnë të vebra shumë ose disa prej masës njërëse. Të athurën bit dëgjalina والمحتالين والمشعوذين. Duke u ndikuar pra nga gënjeshtarët, ato të cilët i bëjnë devijim, shkaktojnë devijim njerëzve, mushaudhinët, magjistarët, mashtruesit. Waqad haddara minha an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka paralajmëruar në të gjërë. Po minë hadhi i umur, në të qeshtje e para, lipsu el halkati, o el khajti, o na huihima,
بقصد رفع البلاء او دفعه. Të veshësh një rreth ose të vendosësh një fije me qëllim që të largosh bela, keqe ose të ndanosh ardhin e saj. Wadhalika min fi'l al-jahiliyyati wa huwa min ash-shirk al-asghar. Kjo është nga veprat e jahilijes, të është nga shirku i vogël. Wa qad yatarqa ila darajati ash-shirk al-akbar. Mund të shkojë në gradën e shirkut të madh. Bi hasabi ma yakunu bi qalbi labisha min al-i'tiqad biha. Vështirë asaj çka njeriu e ka lidhur me të zemrën. Gjatë kryes të dyre veprimeve. Fa an Imran ibn Husajnin radiallahu ta'ala anhu wa arda, anna Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam ra'a rajulan fi jedihi halqatan min sufrin. Fa kala ma hadha? Kala min al wahinati. Fa kala inza'ha. Fa innaha la taziduka illa wahnan. Fa innaka law mitta وهي عليك ما أفلحت أبدا. رواه أحمد بسند لا بأس به وصححه ابن حبان والحاكم وأقره الذهبي. دع عمران ابن حسين رضي الله تعالى عنه وأرضاه ثلث بيغمبي عليه الصلاة والسلام كبار نبون أن دونتي كيشتني رث بي باقي. Në një transmitim në krahun e tij. Dhe në një transmitim nuk e ka caktuar se nga se, por kishte diçka të lidhur, pra kishte vendosur një lidhje. Qala fa qala ma hadha? E pyeti pejgamberi alayhi salatu wasalam, çfarë është kjo? Cili është shkaku? Ajo shihet se çfarë është, pra cili është shkaku? Përse e ke vendosur këtë? Qale min el wahinet, përgjigje kuptohet se ka pyetur për shkakun, jo se çfarë është kjo. Se nga përgjigja i ka thënë ky personi pejgamberit alayhi salatu wassalam min el wahinet, e kam vendosur për shkak të wahinet. El wahinet, kanë thënë dietarët kur e kanë shpjeguar këtë hadith, mendohet të jetë një smundje e cila kap do thot njeriu në qafë dhe kalon në krah, tip do thot smundje e ndonjë linje nervore ose diçka tjetër, pra për shkak të smundjes. Por të ruitur nga smundja, e kanë menduar se kjo e largon këtë smundje ose e ndalon rënien e saj. Ka pasur një lidhje besimtarie në veshën ose në përdorjen e këtij rreth. Fa qala in za'ha, i tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, hija fa innaha la taziduka illa wahna, se nuk të shton ti vetëm se dobësi, pra nuk të shton ti vetëm se shkatërim. Ti e ke vendosur për dërman, ajo veç dërman nuk bën, ajo bën vetëm keq. Fa innaka law mitta wa hiya alayka ma aflahta abada, nëse ti do të kishe vdekur dhe këtë do të kishe të veshur si e ke të një pratë si që kishe, ma e flahte e bëta, nuk do të kishe shpëtuar kur. Këtë hadith e transmeton Imam Ahmedi me senet, thot shefu hafidhullah, la ba e sabihi, thot një senet i cilë të thot mund konsiderohet. Qitashu e ka saksuar hadithin Ibn Hibban dhe Imam al-Hakim e ka aprovuar saktësimin e këtij hadithit Imam Dhahabiu. Ka dhe dietar të tjerë që këtë hadith e bëjnë të dobët, për shkak se në senedin e këtij hadithit ka disa çështje për të cilat dietarët e hadithit kanë folur. Dhe ka një pjesë nga djetarë që mendojnë se kjo hadith është nga fjale e Imran ibn Husajni. Gjithashtu ka pasur, do të thot, diskutime
në mesin e djetarëve për të pjesën e inne ke leumitë o i alejke ma e flahte e beda. Nëse ti do të vdisje dhe këtë të bakishe veshu, nuk të shkëtoj kur. Pra, më ndohë që këtë hadith mos të jetë mërfuar nga fjala e pejgamberit alayhi salatu wasallam, po të jetë nga fjala e Imran ibn Husajni. Thotë sepse ka diçka në këtë hadith që shkakton një dobësi. Shejh Albani rahimahullah i ka theksuar disa nga transmetimet e këtij, disa nga transmetimet e këtij hadithit si të dobta, për shkak të thot të atyre smundive që ka në senet. Gjithsesi, si që i tham, këto janë mendime që tregojnë për saktësinë e këtij hadithi. Wallahu ta'ala. Në shpjegimin e kitabut Tauhid, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, gjithashtu dhe vetë shefu, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, e shpjegua si ti, ka nxjerrur disa përfitime nga ky hadithi, se në këtë hadith ka argument se shirku i vogël është më i madh se sa mëkatet e mëdha. Dhe do të thotë kanë treguar në atë libër se ky ka qenë mendimi i sahabëve radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Gjithashtu kanë marr nga teksti i këtij hadithi mos arsyetimin me një rast, sepse ka ardhur në hadith nëse ti do të vdisje dhe kjo do të ishte mbi ty, nuk do të shpëtoje kurrë. Kjo vepër, kjo veprim në origjinën e tij ka lidhje midis robit dhe dikujt tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Pra lidhet robi jo me Allahun azza wa jalla, por lidhet me atë fije, me atë rreth, me atë gur apo diçka që ai e vendos. Nëse ai mendon se kjo e largon të keqen, nëse ka rënë, apo e ndalon rënin e saj nëse ajo s'ka rënë, do të padyshim se ky ka rënë në shirk të madh. Dhe për këtë arsye shehu hafidhullah thotë se kjo kthehet gjykimi i saj tek vepruesi i saj, tek zemra e vepruesit të saj, se si e ka lidhur besimin e tij me këtë vepër. E ka bërë si shkak i cili do të thotë mund të vijë. Pra e ka bërë si shkak apo i ka dhënë drejt për drejti, do thot veçori, se kjo e largon të keqen dhe e ndalon rënin e saj. Kjo ishte do thot në lidhje me këto fijet apo rafët apo gjërat që të cilat vendosen për atë që ka shumë njerëz gabimisht mendojnë se i largon të qiet ose i ndalon të binë ato. E dyta, ta'liqu tamaim, vendosja e nuskave. Wa hiya kharazatun kanat al-arabu tu'alliquha 'ala awnadiha yattaquna biha al-'ayna wa yatalammahuna min ismiha an yutimma Allahu lahu maqsudahu. Tamaim janë si rruza të cilat lidhe njëna me tjetër në një fije dhe vendosën. Kjo është kuptimi i fjalës tamaim. I vendosin arabët më parë në qafat e fëmijëve të tyre duke menduar se kështu ata do t'i ruajnë ata nga syu i keq, dhe shpresonin që Allahu subhanahu wa taala do t'i bënte këto sebeb për të arritur atë qëllimin e tyre. Qad takunu at-tamaim min 'idami wa min kharazi wa min kitabati wa ghayri dhalik wa hadha la yajuz. Tamaim ne gjithë minuska ai malie mund të jenë me kocka, me rruza, me shkrinë e me gjëra të ndryshme,
e të gjitha të nuk lejohet. Wa qad yakunu al-mu'allaqu min al-Qur'ani, mund të jenë të nuska, të varra, ky shkrimi mund të jetë në Kur'an. Fa idha kana min al-Qur'ani, nëse është në Kur'an, faqad ikhtalafa al-ulama'u fi jawazihi wa 'adami jawazihi. Kanë një ikhtilaf dietar nëse lejohet apo nuk lejohet vendosja e nuskave me Kur'an. Ky është ikhtilaf i hershëm tek selefët. Rahimahumullah. Transmetohet në një transmetim nga Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu ta'ala. Po ky transmetim nuk është i saktë. Thot në lejushmërinë e nuskave me Kur'an. Ajo që ka ardhur nga sahabët me sened të saktë është ndalimi i saktë. Por ka mendime nga selefët fi jawazi në lejushmërinë e tyre, sidomos bëhet fjalë për fëmijët, të cilët do thot nuk arrin të lexojnë surën. Por rajihu të shefu ademu jawazi, më e sakta është se nuk lejohen këto nuska qoftë edhe me Kur'an. Pse? Seddën li dherja, për të ndaluar të keqen. Seddën li dherja, për të ndaluar të keqen. Në Islam kemi shumë gjëra të cilat janë ndaluar se të çojnë një të keq të madh. Ndoshta drejtpërdrejtja ajo nuk është se mund të ketë ndonjë të keqje, por ajo hap derë një të keq më të madh. Kjo quhet seddan lidhriya. Kështu që mendimi më i saktë të Sheikh Fuzani hafidhullah është ndalimi i nuskave me Kur'an. Pse? Seddan lidhriya, për të ndaluar këto shkaqe të cilat të çojnë në vepra të këqija. Fa innahu yufdi ila ta'liq ghayr al-Qur'an. Sepse sot e vendos kurse me Kur'an, nëse e vendos me diçka tjetër, jo me Kur'an. Dhe kjo të çon në pra vendosjen e nuskave të tjera përveç nuskave me Kur'an. ولأنه لا مخصص للنصوص المانعة من تعليق التمائم. Sepse gjithashtu nuk ka argument i cili veçon nuskat me Kur'an nga vendosja. Sepse kemi argument që përfshin ndalesën e nuskave, që të gjitha. Unë flas avash me qëllim që ju të përqendrohen. Kështu që mos të diu pse flas avash me qëllim që të lidhni temën. Ose mendoj se flas avash, se nuk e di. Mendoj se po flas avash me qëllim që fiksoni shprehje, se të janë çështje me rëndësi, të janë çështje të besimit. Po ndodhi. Nuk ka argument që veçon nuskat me Kur'an në lejushmëri, por kemi argument që ndalon vendosjen e nuskave në tërësi. Ajo që vendos, e ka emrin nus apo jo? E ka emrin nus. Vendosja e saj është ndaluar. Më argument që do të vi tani do ta themi argumentin inshallah. Që të lejosh nuskat në Kur'an, duhet të sjellësh një argument i cili e veçon nga tërësia e ndaluar pjesën e lejuar e nuskat në Kur'an. Dhe kjo nuk është, nuk ka. Kemi hadithin dhe Abdullah ibn Mas'udit radiyallahu ta'ala anhu, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna ruqa wat tamayum wat tiwalat shirk, rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa an Ukhbah ibn Amir marfu'an man 'allaqa tamimatan faqad ashrak wa hadhihi nususun 'ammatun la mukhassisat laha. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ka thani hadith nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, inna ruqa wa tamaim wa tiwala shirk. Ruqa, tamaim dhe tiwala janë shirk. Këtë i shpjegoj të tri këto fjalë. Ky hadith i ardhur nga Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ka një histori me bashkëshorten e tij Zainab radiyallahu ta'ala anha. Dosha mund të qenë nga sahabijat, ndoshta jo, po Allahu Teala.
Abdullah ibn Mas'udi radiallahu ta'ala anhu e sheh bashkëshorën e ti ishte vendosur diçka në qafën e saj. Dhe i thonë, familja e Abdullahit është e panevojshme për shirkun. Ati për shirkë Allah subhanahu wa ta'ala. Hiqe këtë, largoje. Dhe ajo i thotë se kjo është një fije që e kam kënduar të filan nga jahudit. Jahudit janë njohur me këto. Janë njohur me këto veprime. Dhe thotë e kam marrë këtë fije dhe e kam dërguar të një nga jahudit se diçka i ditë nga syrët. Dhe sa herë që e bëjën të gjohë, bëhë është amirë, si që ndodhë, të fjallit e gjenë shpesh e njerës. Abdullah ibn Mas'udi thotë, po, sepse në të ka qenë një shejtan dhe një cilin nga smonë. Dhe e sa, dhe thotë, ndalojnë në veprimi sa. Pra, pashkurimi tyre me shejatinët, me gjindët, që Allah subhanahu wa ta'ala, dhe thotë, e ka ndaluar një shka. Dhe i ka thënë të hadithin, i në rruka, o të majin, o të tivala, shirë. Po e ka ndaluar, i ka thënë të hadithin nga pejgamberi alayhi salatu wasalam. Pra dhe pësa jo kishtë gjithë dërman, si që dhe, a i loj dërmanin nuk ka konsiderat. Se që është mëkat i madhë. Në qoftë të se ka, o s'ka se si këtë, se që në pamë të hadithi më parë, fe inë halatë si duke illa wahna, a i nuk të shtonë ty vetëm se, dopsi, nuk të shtonë ty vetëm se, pra së mundje. Por disa njerës e të më bërë mirë, ajo mirësi nuk ka asë një lëndere për para saj që ka njëri ju ka shpenzuar për realizimin e saj. Ka shpenzuar të ohidin, besimin e ti, imanin e ti, për atë që ka do të aji mendonë se ka pasur për i saj të ditë. Abdullah ibn Mas'udi radiallahu ta'ala anhu i ka thënë, i në rruka o të maj o të tivën e të shirë. Rruka e shumë si fjallës e rrukja. Rrukja është ajo fjalë, ato fjali, ato fjalë të cilat shkruhen, këndohen, thuhen për kurim. Është fjalë e cila përdoret në përgjithësi për fjalët të cilat thuhen në këto do të thotë shkaqet që njerëzit i kanë përdorur për kurim. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam, rukje pra, wa tamay të majnë të nuska i shpegua o tivële janë marifete që i bëjnë magjistarët për të afruar gruan me burin dhe burin me gruan. Të tri këto vepra të përgjëmi ale i sëra dhe sëra janë shirë i në rruka o të majnë o tivële të shirë është vequar nga fjara rruka me fjarën e pejgamberit alayhi salatu wasalam la ba'sa bir ruka ma lam takun shirk. Nuk ka diçka pa rukje të cilat nuk kanë të shirk. Në një transmetim aridu alayhi rukaku mi tregoni mu rukje të juaja la ba'sa bir ruka ma lam takun shirk. Nuk ka diçka pa rukje nëse nuk kanë shirk. Madje një person e kisht bërë më parë rukje dhe e kishte ndaluar atë kur ka dëgjuar këtë hadith. Kur i vjen lajmi që pse nuk bën rrugë, tha këtë hadith. Dhe më pas u njoftua me hadithin e pejgamberit alayhi salatu wasalam, la ba'sa bir ruqa ma lam takun shay. Kështu që fjala rrugje është fjala e cila përdoret për rrugjen e ndaluar dhe rrugjen e lejuar. Rrugja e lejuar është rrugja me Kur'an, rrugja me dua dhe vetëm kaq. Rrugja janë ato fjalë të cilat i këndon a i që i këndon njëriju për vetën e ti, apo për vëllahin e ti, për motën e ti, për nënën e ti, apo për një mik të ti, shok të ti, i këndon të ardhëra si pas argumenteve fetare. Nga Kurani, ose nga duaj, dhe thëtë që nga kam suar për këmija lejë sëratë vë sëra, e të për bas, a për nas, a shvijen të shaf, la shifa, la shifa, ok, shifa, la i mbati, u sakama. Dhe thëtë, bënd të duane, duane të tjera, Bismillahi arqika min kulli shay'in yuhdika min sharri kulli 'aynin lamat min Allahu yashfik. Lutje të cilat janë të njohura në argumentet fetare. Ose këndon diçka nga Kurani, surën Fatiha, surën Falaq, surën Nas. Këto janë rrugët e lejuara. Përveç këtyre rrugëve me Kur'an, me Sunet, të tjera do thotë janë midis shirkun
dhe me disë të tëtë shkacheve të ti, do shta dhe shirkë i madhë, të cilat të tëtë, pra, mund të arri në shirkë madhë, në shirkë vogën, është ndaluar rupja, e gjitha është shirkë, nëse nuk është, pra, e larguar, nuk është larguar nga ato elemente që ka ndaluar për i ty e për jomija në i sëratu sëratu, që, El Qasim al-Mushtarak, përbesuesi i përbashkët i gjithë rrugëve të ndaluara, është lidhja e personit me dikë tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Inna ruqa wa tamaim wa tiwala shirk, ruqya dhe nusa dhe tiwala dhe shirk. Transmeton Imam Ahmedi, Abu Dawudi, na Uqba ibn Amir al-Marfu'an. Gjithashtu një hadith tjetër me al-alaqa tamimatan faqad tashar. Kush e bën nus, ai ka bën shirk Allahu subhanahu wa taala. Hadi nususun amëtun da mu khasi saleha. Të në argumentet përgjithshme, nuk ka një argument i cili e veçon këtë përgjithshmëri, do të lejojnë rukë, të lejojnë nusët me Kur'an. Që që nusët me Kur'an, me një orat e kse leve, ka qenë ndalimi tyre, sepse janë rukë, e cilat të qonë me. Pa nëse, do të nusët me Kur'an, janë të ndalume, sepse të qonë në derë të keqe, të qonë të vendosësh muska jo me Kur'an, në gjërat e tjera, pa mas me Kur'anës me dua, mund të bëhet shka për shirkë, veprat e tjera, të cilat nuk kanë Kur'an, nuk kanë të thotë, janë akoma përsore të vinë në të temë. Kjo ishte pra për muskat, dhe gjykimi tyre, të thotë, është i rrezikshëm. Ai person, siç thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, që e ka vendosur nusën, i ka bërë shirk Allahu subhanahu wa taala, dhe ka rrezikuar besimin e tij. E treta, at-tabarruku bil ashjari wal ahjari wal athari wal binayat. At-tabarruk inna lillahi baraka, kërkosh mirësi i bereqet me pemën, me gurën, me athar pa gjurëm, ose wel binajati ndërtesat, si që janë vende që njërësit me ndojës janë vende të mirë. O të mërru, ma'nahu talabu lë barakati wa rëgjabuha wa atikadu wa fitim ke lëshja. E të mërru, dhe thotë pra kërkosh bërëqet, ta lypësh bërëqetin duke me nduar se është në këto gjëra. Po hukmu më anë në shirkun akbar. Gjykimi kësaj vepre është se është shirk i madh. Lianahu ta'alluqun ala ghayrillahi subhanahu wa ta'ala fi husuli al-baraka. Sepse është lidhje me diçka tjetër përveç Allahut azza wa jall në kërkimin e bereqetit. Wa ubadu al-awthan inma kanu yatlubuna al-barakata minha. Adhruzin e idhive kërkonin nga idhujt që i adhuronin bereqet. فَتَبَرُّكُ بِقُبُورِ الصَّالِحِينَ كَتَبَرُّكِ بِاللَّهِ. Kërkosh bereqet nga varet e atyre që janë njohur apo njerëzit i kanë publikuar si njerëz, nëse do të jetë gjendja nuk ndryshon, është si ato që kanë kërkuar bereqet me latin. Pra, që adhuronin në xhahilie. وَتَبَرُّكُ بِالْأَشْجَارِ, të kërkosh bereqet me pemë, وَالْأَحْجَارِ, dhe gurët, كَتَبَرُّكِ بِالْعُزَّى وَالْمَنَاتِ. Pra, është një sojtë si aji bereqet që kërkonin idhëtarë më parë, kur adhurojnë Uzzat dhe Menat. Në një transmetim nga Ebi Waqid el-Lejthi, radiallahu ta'ala anhu, thot, kharajna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ila Hunain, dole me pejgamberin alaihi sallatu wa sallam, në luftën e Hunain, pra, në Hunain, wa nahnu hudathahu ahdin, nësa kishin ta të luftë. Dhe thot, e tërgon këtë njarje, e tërgon këtë njarje, dhe rrëth kësaj, dhe për çka bëhet fjallë, janë një grup nga sahabët të ri në Islam. Pra, sa po e kishin dënë, kufrin pas qëllirimin të Mekës. Që, ka ndodhë kjo pas qëllirimin të Mekës, ku hynë njerëzit turma në Islam. Ishin të ri në Islam. Olin mushrikine sidra të një akufune ainda. Mushrikine kishin një pëmë që rrinin për qarë sajtë në mëllëshin për sajtë.
وينوطون بها أسلحتهم. They vani armë të tyre, pra çfarë kishin, shpatat të tyre, i vani te pemë. Në një trasëdim ka ardhur wa kanu ya'budunaha min dunillah, e adhuronin atë përveç Allahut subhanahu. Në disa trasëdime i tabarrakun biha, pra kërkonin bereqet me të. Menduan se kjo është dashur me Allahu subhanahu wa taala dhe është diçka vepër e mirë, se ishin të rinë sa. Ju qalu laha dhatu anwa, i thonin se pemë dhatu anwa, e njihnin dhe do thotë vendosin ato armët, lërinin rreth e qarkut saj duke kërkuar bereqet dhe mirësi, pa e ndjenin veten mirë kur rinin ato, do thotë mendonin se kështu po veprojnë mirë mushrikinët. Fa barana bi sidra, kaluam pra tek një betë. Fa kulna ya rasulullah, tha po i dërgoj me Allah, i gjallena dhata e muafin kema lehum dhata e muafin, në bëjë dhe ne një pëmë që në dhe ne t'i varin shpatat tona, armët tona, ashtu se që ka në dhe ata. Fa kala rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, Allahu akbar, inna hasan, të përgjami alaihi sallatu wa sallam, Allahu akbar, a që u hidrua, u mërzit me të fjallë, dhe tha Allahu Akbar. Pra kjo është, dhe thot, madhuron Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili çdo gjë e ka në dorën e ti, në gjykimin e ti. Allahu Akbar, inna as-salam. Këto janë rruga, metoda, pra rruga, metoda që do të binë në to besimtarët e umetit islam. Kultum, walladhi nafsi biyadi, keni thënë, pasha atë që nefsi im është në dorën e ti, keni thonë kema kare benu Israel e li Musa, ashtu si ti tha benu Israel Musaj, i gjallena ilan kema lehum adhja, kare inne ku kohë në të qëllun. Ju keni thonë, si që tha popullu Musaj, Musaj, në bërë në esot, si që kanë dhe të sotra. Inne ku kohë në të qëllun, ju e një popullu që nuk dhe. Pra, a i të kërë në. Letër krebun në, sënë në me kërë në kablëku, ju do t'i veproni në umetin islam, jo për sahabë, pa në umetin islam. Ta kjo umet, do t'ket njerës të cilët do t'veprojnë sënë në me në kablëku, pra rrugën e atyre që nga qenë për parënish. Dhe isa për jam jale i sëllatë o sëllatë, të hadithë të rasëton imam të rëmëdhiu, dhe ka thënë që është sahih, ka trasvëtimet e tjera që shtohen detaj në këtë hadith, Shqipërën bi Shqipërin, pëllëm për pëllëm, dhirarën bi dhirarën, krah pas krah, pra. Deri sa në disa trasvëtimet kanë ardhë, shtojsa të këti trasvëtimi, si kumë do njëri nga ata të bëj kontakt me gruan e tij në rrugë, dhe dalin pa dikush ta bëj. Sahabët u çuditën, fal al yahud wal nasara, kishin për qëllim se të ketë në momentin islam që të pasojnë për hebrejt dhe krishterë. Wa hal an-nas ila ulad, tabiyam ya ali sallallahu alaihi wasallam, njerëzit veç ato, pra ka njerëz tjerë përveç tyre besimtarë musliman, edhe ata. Dhe ka ndodhur ajo që pejgamberi alayhi salatu wasalam na ka lajmëruar, ku në shoqërinë islame ka që pasojnë dhe i shkojnë pas në veshje, paraqitje, në vepra, në festa, në adhurime, i ngjajnë ehlul kitab, hebrejnë dhe të krishterëve. Në kitabu të uhid, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab kujton dhe thot nga dobit e marë në këtë hadithi, hadithi e biwakit dhe lejthi, radiallahu ta'ala anhu, rëzimu i shirë të dhe sa dhe thot ishin të rinë islam dhe i kaloi ky gabim për shkak se ishin të rinj, por të tjerë sahabe e dinin të çështjes dhe në hadith kanë thënë wa nahnu
hudetha u ahdin bi kufr, sa të kishin dalë nga kufri, pra të rinë në islam. Dhe thotë si është që është e sot me njerëzit që janë në këtë kohë, në këtë zëmanë, që dhe thotë shirku është dhe thotë i përhapur dhe. Dhe pse kuptohet nga fjala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, i ka rëshqitur thot, sepse është min dërha i fi, është nga pjesët të hola të kuptimin, dhe është erëndësishme, një kosisht është qeshtje kryesore, që nuk përputhet me fjallin la ilaha illallah. E si është qeshtja për kohën tonë, apo kohën të tjera që kanë ardhur, që thot më vonë. E kapë, pra kuptuam së pari veshja e fijeve apo rrafëve me qëllim që të tërgohet e keqja apo të ndalohet ajo vendosja e nuskave, kërkimi për bereqetit me pemë, gurë, gjurmë apo ndërtesat, dhe e katërta es-sihru, magjia. Wa hiya ibaratun amma khafiya wa la tufa sababu sumiya sihran li'annahu yahsul bi umurin khafiyatin la tudraku bil absar. Magjia është quajtur do të thotë sihr, sepse shkaqjet e saj janë të padukshme, janë do të thotë të holla dhe ndodh me gjëra që nuk shikohen me sy. Dhe kjo është do të thotë huwa ibaratun an azaim wa ruqa wa kalam yatakallamu bihi wa adwiyatun wa tadkhinat. Do thot këto janë fjalë të cilat fliten, pra ai që merret në magji përdor tymra, përdor ilaçe, gjëra që ai do thot i shikon se i shërben për magjinë e tij. Wa minhum ma yu'athiru fil qulubi wal abdani fayamru wa yaqulu wa yufarriqu bayna al mar'i wa zawji. Prit këtyre magjive ka që do thot ndikon në zemra, ndikon në trup, sëmuret pra njeriu, vret dhe ndan midis burrit dhe gruas, pra gruas dhe burrit. Wa ta'thiruhu bi idhnillahi al kawni al qadari. Kjo ndodh vetëm me lejen e Allahu subhanahu wa ta'ala dhe caktimin e tij. Kush mendon se kjo ka ta'thir dikim të pavarë, jashtë dëshirës Allah subhanahu wa ta'ala, i ka bërë shirkë Allah subhanahu wa ta'ala. Sepse ajo nuk ndodh vetëm se me urdhin Allah subhanahu wa ta'ala. Kush mendon se magjia apo magjistari mund të dëmtoj apo t'i bëjt dëm ati, jashtë asaj që Allah azza wa jalla ka caktuar, kurse si të thot, ai nuk është pajtuar me këtë besim, me tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa amalun shaytani. Ai është punët e shejatimi. Wa kathiru minhu la yatawassalu ilayhi illa bi shirk wa taqarrub ila al-arwah al-khabithati bi shay'in mimma tuhib. Është punë që e bën shejtani dhe shumica e tij thot nuk arrihet, nuk realizohet vetëm se me shirk. Pra duke u afruar magjistarin shejtanit me adhurim me diçka që ai e don. Wa isti'anati bi tahayyuli ala istikhdamiha bil ishraq biha. Pra duke bërë do thot shërbim atyre duke bërë hile, duke i përdorë me qëllim që të realizoj magjistari qëllimin e ti, duke i dhënë atyre atë që ata dojnë, pra duke shpenzuar magjistari për këtë veprime besimin. Wa li hadha yaqrinuhu shari'u bishirk. Për këtë arsye Allah subhanahu wa ta'ala e shëgjëron këtë vepër kur flet bashkë me shirk. Wa huwa dakhilun fi shirk min nahiyatayn. Magjia hyn tek shirku për shkak të dy çështjeve, nga dy anë. E para, ma fihi min istikhdami shayatin wa ta'alluq bihi wa rubbama tuqarribu ilayhi wa satuqarrabu ilayhi bima yuhibbunahu li yaqumu bi khidmati. Lidhja që ka magjistari me shayatinët dhe varja e tij prej tyre dhe afrimiteti që i bën ai dhe bindja kurbani çka i jep ai si shenjë do të bindje për të realizuar shërbimin e vet që don prej tyre. E dyta,
ما فيه من دعوى علم الغيب ودعوى مشاركة الله في ذلك وهذا كفر وضلال. نكتة كابرتندين سديه الغيب س kjo është kështu, kjo nuk ndodhi ashtu, duke pretenduar pra dijen e gajbit që nuk e din atë vetëm se Allahu subhanahu wa taala, ose duke pretenduar se ky magjistar është i dashur i Allahut, është i afër me Allahun, Allahu i ka treguar atij diçka nga gajbi dhe se ky është pra e din gajbin bashkë me Allahu subhanahu wa taala, kjo pa është pjesë e shirkut dhe kufrit që ndodh tek magjistari. Qale taala wa laqad alimu laman ishtarahu ma من خلاق الدين ذو سعي إيسين مرد من التماجين لمن اشتراه كش مرد بنون أبردور التماجين أبردور ماجين يشربن شياطين ذا أبردور أبو ما له في الآخرة من خلاق نكا ناخرة أس بيس خلاق نصيب نكا دشاء رفيتين ناخرة. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه قال سبيغمي عليه الصلاة والسلام كثن اجتنبوا السبع الموبقات لرقوني نشتط جناح أملا شكبوس الموبقات زيادة تجويس تشغدروي. قالوا يا رسول الله وما هن ثانوي تقول الله سيلة يكتور شتط مقارب الله. قال الشرك بالله يبشرك الله سبحانه والسحر دمجية وقتل النفس الذي حرم الله إلا بالحق تبرسش نفس بطري وأكل الربا تهاش كمات وأكل مال اليتيم تهاش قصرين يتيم والتولي يوم الزحف ينبعض جديدا تلوفس وينلوف تلاش تتير تتيجش تلاش نبال وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات ذا شبيديا بندين ابسنتار شيان كرتسيش تبامامن سبين داي ويبرا بندجيا يان لار كرة ذا تي شكون اتو ذا شبيد بندين اتو كتو يان شتات مكادت امضا كو ادوتي يان تو مكادت بس شيركو ده الله سبحانه وتعالى بس شيرك الله عز وجل وش اكبر الكبائر مكادي ميما ادوتي اش السحر مجيه. Kjo ishte pika e katë. E pesa, el kehane tu. El kehane, qështë el kehane? El kehane huë dia u ilmi l'gajt. Që pretendor se din gajt. Ke ikhbari bima se ja kao fil arë, duke të reguar se qka të ndodhin to. Ma al istinadi ila seber, duke e lidhur tem një shkak. Wa huë siraku sema, dhe thotë, shejatinët dëgjojnë diçka, vjedhin të një lajë, ja thëjnë këtit, bashkëpuntorit dhe shërbetorit të tyre, dhe i ja thotë njerëzve, dhe ja, shef, doli si që thajë, si që më ka thonë, që më ka thonë, e më ka thonë, që njerëz që më kasën, këto janë ku hanë, jesteri kul gjinni, ul kelimet dhe min kelami i melaike, gjindi e vjedhë një fjallë nga flatë fjallët dhe melaikeve, fa ju lkiha fi udhun il kari, dhe e dhe në veshin e kahit këtit dhe tërë kahit i cili pretendon dhjen e gajbë. Fejet li bu maha mi e të kilpe. Dhe rejnë, me këtë gjallë, duke pasu një gjallë, një qinë rejnë tjera. Fe, ju sot të kuhën nasë, mi se e bërë tjilë kërë kërë. Për shka të sajtë fjallë që njërës të i duke të sinqerë, e shojnë të sinqerë, ose shojnë shkakur e sajtë, besojnë një qinë rejnë e tjera. والله هو المتفرد بعلم الغيب. الله عز وجل اجتي بين مري سبحانه وتعالى شادين غيب دين افشاء اصد شد افشاء. فمن ادعى مشاركته في شيء من ذلك بكهانه او غيرها كش بتدون سدين ديشكا دي غيب مكهانه ابو من يمتون تيتر او صدق من يدعي ذلك او سبسون انت جي بتدون سدين غيب برش الله سبحانه وتعالى فقد جعل لله شريكا فيما هو من خصائصه وهو مكذب لله ولرسوله. فإذا برشق الله سبحانه وتعالى دوك يشجروا الله عز وجل ديشكا اتلاجك بشريد اتي سبحانه وتعالى نكوزيش تشبرك نيشتوس يا الله سبحانه وتعالى ذي تدرقوا اتي والله سبحانه وتعالى نكم سور سنوك دين غيب فتمس الله سبحانه وتعالى.
وكثير من الكهنة من الكهان أو الكهانة المتعلقة بالشياطين لا تخلو من الشرك والتقرب إلى الوسائل التي يستعين بها على دعوة العلوم الغيبية. شمغا بونا أكهانس يندليد رم الشياطين نك جبيجة نشيطو ذا أفريميتاتي ذا ليبيا انكوشتا شكان كهانة مجندة الشياطين që për shkak të tyre ato pretendojnë dijen e gajbit. Falkahanatu shirkun min jihati da'wa musharakati llahi fi ilmi alladhi ikhtassa bihi. Kahana o shirk nga ana e pretendimit të diturisë të gajbit, të cilën e di vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala, wa min jihati taqarrub ila ghayna. Dhe nga ana tjetër, ku i afro diku tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala, duke u ndihmuar me të. Wa fi sahih Muslim, tek sahih Muslim, عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم لسان قال النبي عليه الصلاة والسلام نقدم النبي عليه الصلاة والسلام حديث من أتى عرافا فسأله عن شيء فصدقه بما يقول لم تقبل له صلاة 40 يوما كوش بنت في عراف عراف لسان قال نقدم عرافي ذا الكاهن يعني Isa nga shpikur se kahini është aji që e merë lajmin nga shejatinët. Dhe se arrafi është aji që shehë në yje, shehë në të thotë kryesisht e munedjit. Arrafi dhe në shë munedjit. Pra shikon yjet dhe lezon që Jupiteri thotë për të kështu apo ashtu. Të thotë merët me to. Si që është sot e njohë kjo horoskopje të tjerë. To janë arrafu. Thotë Pejgamberi alayhi salatu wassalam të dy si arrafi dhe kahini kanë në tonë cilësit për bashkë. Men e të arrafën, ku shvjen dhe një arrafë, fëse e le huan qeni, dhe e pytë për diqka. Ka njënë si, subhanallah, dhe pse e din të idin Allah, subhanallah, dhe bin pre. A më kërë, dhe e unë di që e shumë, po kërë, ja të shofë mirë, se që përna thonë, që përna pralisë. Kjo është e malumë, bjen kundërshtim me tauhidin Allah subhanahu wa taala. Fa sa'alahu an shay'in, kan shoqë ky arrafi. Dhe e bën për diçka, fa saddaqahu bima yaqul. Dhe beson atë që ka thënë, lem tuqbalu salatun 40 yawm, nuk i pranohet namazi atë 40 ditë. Ktu kanë dhënë shpjegime dietarët se si është çështja për pranimin e namazit. Po në çdo situatë person e ka besuar atë, se kjo do të ndodhë. Dhe ka besuar të këtë person se ka një veçori në dijen e gajbit, atëherë këtë ka bërë shirk. Por ka një transmetim tjetër ku kanë menduar dietarët se ai mund të jetë, do thotë, kuptimi më i saktë i hadithit, i cili përmban men ata arrafun fasalahu an shay'in, kush vjen deri në arraf dhe pyetet për diçka, lem tuqbalu salatun 40 yawm. Thjesht kjo atë në arraf, e ke pyet pa pjesën për sot dhe pa hudhe e ka besuar. Nuk i pranohet namazë atit, 20 dit. Thjesht, vajtet e këto arrafinët. Pra që, bëjmë kujdes vlezit njëherë me televizorën, se më të qenë ke horoskopi, dhe ndoshta në gjahilije ka dit, atët që ka njerëzit e qynë, shenja jo dhe shenja atit, dhe i kalon atë gjurje e kose që thotë. Të bëjmë kujdes, së është pjesë e më kapit të më. Gjithashtu nga Ebi Humera radiallahu ta'ala anhu, thot men eta kahina fasaddaqahu bima yaqul, hadithi poshtë sqaron dhe hadithin dhe ato hadithin që e tham pas tij. Kush vjen tek një kahin, tham kahin është ai që pretendon të vjen gajb. Pra, thot që merret me shejatinë. Fasaddaqahu bima yaqul, dhe e beson atë ato çka i ka thënë, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ka bërë kufër në atë që është zbritur bi Muhammed sallallahu alaihi wasallam. E gjatë? Pra, e ka besuar për shkak se i ka dhënë një veçori që i takon vetëm Allahu subhanahu wa taala dituria e gajbit. Rawahu Abu Dawud. Wa mimma yajibu at-tanbihu alayhi wa at-tahdhiru minhu amru as-sahara wal kuhan wal mushawidin alladhina yusiduna fi al-ardh wa la yusiduna. Duhet të jemi të vëmendshëm dhe të paralajmërojmë nga sherrri i magjistarëve, kuhanëve dhe këtyre mashtruesve që bëjnë në tokë shkatërim në tokë dhe nuk rregullojnë. Fa bi ba'dhi yadh fa
بعضهم يظهر للناس بمظهر الطبيب الذي يداوي المرض. Disa i shfaqin njerëzve me pamjen e doktorit që thjesht kuron fundin. Po huwa fil haqiqati mufsidun lil aqal. Në realitet ai është një shkatërrues i besimeve. Bihaythu ya'muru al marid an yadhbah li ghayrillah. Sepse e urdhëron të smurin të bëj kurban të dhëri për dikë tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Aw yaktubu lahu talasim ash-shirkiyya wa at-ta'awid ash-shaytaniyya. Ose i shkruan di këto nuska, këto talasime, këto hajmalia shirkie dhe i shkruan fjalë që në to ka kërkesë ndihme nga shejatin. Wa al-ba'd minhum yadhharu bi madhhar al-mukhbi an al-mughayyibat wa amakin al-ashya' al-mafhum. Disa të tjerë paraqiten me pamjen e lajmëtarit për gjëra që nuk janë, nuk dihen dhe tregon për vendin e gjërave të humbura apo tregon për, do thotë, gjëra të cilat janë në vajt. Behajt dhe ati il gjuhari se unë ahum anë në shenjë dhaja, vini një randë dhe bëzë, më ka humë kjo, më ka humë kjo, më humë kjo, ma gjerë ti. Fa ju khbiru hum anë e maki i vëgjudi, adha i tregon se ku ndodhën të gjëra që ata i gëtojnë. Au, ju khbiru halëhum di wasi më të shëjatin, ose a i jasi e më tyre, më anë të shëjatin dhe. U e lbabu atër min hum, jëdhë haru bi madhari në vali, e ledi lehu khavare, o kërama. Dhe njëri të paraqitet me pamin e vëllu, pra njëri të dëvorshëm, si ku kjo ka kramat. Këtë dukulli nërë, si përshemë, hyrja në zjarë. Hyrja në zjarë dhe shok, i paraqitet njërë zjarë, si nuk ndjek mu zjarë. O dërbu nëksi i bistilahi, o meski l'hajjani. E godet dedën me shpada, me shtiza, dhe i kam gjërbri, thot, ja, shemë, si shëndohë mu azion, sepse, thot, jam vëllu. Përpiqet me këto veprime, ti mashtroj njerëzit me qëllim që ta besojnë dhe thonë që ky është njeriu i sinqertë, se po mos ishte i sinqertë dhe po mos ishte i dashur te Allahu subhanahu wa taala, nuk do t'i ndodhin atij këto gjëra të cilat zakonisht të tjerëve nuk i ndodhin. Por këto janë në anë të shejatinëve dhe besimtari nuk duhet të mashtrohet nga këto vepra. Wa kullu hadhihi al-asnaf turidu al-ikhtiyar wa an-nasb li akli amwali an-nas wa ifsad aqaidihim. Të gjithë këto lloj njerëz kërkojnë të mashtrojnë njerëz dhe t'i marrin atyre pasurinë e t'i prishin atyre besimin. Fejgjë kuale muslimin e njahëdharu u e njëmë të idu anu. Êshtë obligim për muslimanët të parlemojnë për to dhe të largohen për tyre. U e gjë kuale ulatin umur i sitabë të haula dhe duhet të ato që janë kërëtarë e besimtarëve që shëgjërojnë, pra që kanë në dorë të thotë qeshtin e tyre, pra drejtojnë në shëgjën islamë, و يجب على اولاد الامور استتابه هؤلاء دول تيكون اتو تش بين توبه فان تابوا والا قتلوا نسف دون مير نسيو فريدن والا قتلوا لاراحه المسلمين من شرهم وفسادهم فتران راحت مسلمان nga sherri tyre dhe nga shkatërimi tyre. Wa tanfidha li hukmi Allah fi dhe për zbatuar ligjin Allah subhanahu wa taala mbi to. Tek sahih al-Bukhari ka arru një transmitim nga Bijarit një Abde, ka thënë, këtëve Omar ibn Khattab, anë i këtullu kulle sahin o sahin. Ka shkujt letër Omar ibn Khattabi, njëzë që i kishtë në ushtetin ose që i kishtë lënë ular për gjegjës kudestar, që gjdo magjistare, magjistare, ta fristi. Ndërsa nga Gjundu, brodi Allahu ta'ala anhu, ka thënë një hadith, marfuan, duke e thënë se e ka thënë pejgamberi alayhi salatu wasalam, haddu sahiri dorbetun bisejfi. Ka thënë që dënimi i magjistarit është goditje me shpa. Këte hadith e transmeton imam Tirmidhiu, Wallahu ta'ala alem, shumë nga djetarët ka thënë se kjo hadith nuk është mërfuë nga fjala për pejgamberit alayhi salatu wasalam, po është nga fjala e Gjundubit radiallahu ta'ala anhu, dhe është i saktë si hadith, por mawkuf, pra nga fjala e sahabit dhe jo mërfuë. Tu ishit të thotë, pes pika nga gjërat të cilat njerëzit i veprojnë, të cilat janë nga shirku ose nga shkaqet e tij. E para është veshja e këtyre fijeve apo rrafëve, e dyta vendosja e nuskave, e treta kërkimi i përqerit me pemë, gur, vende apo gjurmë, e katërta magjia, e pesta el kehane, pra të shkosh të ata njerëz që pretendojnë se dinë gajbin apo të tregojnë për gjërat të cilat nuk dihet, nuk ka dije njeriu për to, dhe duke lidhur pra besimin me dikë tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala, duke i dhënë veçorinë e diturisë.
pra me besimin e rrugë që shkojnë, se ata e din gajbin përveç Allahu subhanallahu ose me Allahun azza wa jalla. Tema ka vazhdimin e saj, thot nuk kam mbaruar, inshallah ta'ala në javën e ardhshme vazhdojmë po në këtë temë, trajtojmë këto çështje të rëndësishme Allahu ta'ala. Subhanallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.